Ardisa, edhe unë desha të falenderoja gjithë shoqërinë time, publikun që më kanë votuar, dhe të gjithë familjen time. Si po ndjeni? Jeni finalista, Çela? Pile, e emocion më vete për zoti. Zdi qatë tema, vetëm putha petin, putha njerëzit që më kanë votuar. Respekt e për gjithë minë shokët, patriotat, patriotet, shqipe, këtë vudoj që janë, zdo të sepë Shqipërisë dhe për botën për Evropë, respekt. I falenderojmë edhe ne të gjitha ta që kanë qenë pjesëmarrës në It's My Home, duke dërgu vota për banorët e tyre të preferuar gjatë gjithë kësaj sezone. Nuk ka qenë sezon e shkurtër, jemi afër fundit, po janë bo 100 këgja do dita. Mundeni me ullë, sepse akoma nuk e kemi zbulu. O, të preferumin, avantajin, ajde mirë të që të eqin në një nga këta nga finalja të shi. Kusë i shkon me anja që ti keni, dra. Ju pëtoj gjithëve që të ullën e, zini vendet e juaja. Albios të lutëm. Qa këtori që është, be, be, mësit. Ajde, aktor! I fshive ka i shpejtë? Ti ke thonë jam robi ftot kënë anin, së anin me. Pusha! Ti si i ka lak faqet me uje. Ho, zofi, ho. Qa bërë tu, më dale. A, petë me rilë! Mos ma prop të lutëm një vetë mështë. Dam me mu për sem, ka që për sem. O, zotë i mëllë, o, si e super aktori, vabë. O, së më glasi... Pusho, mërë se jemi në prajmë, o ti. Së më ruët, asë për prajmë, asë... Lene e vetë o da tiki vlorat pak. O dreq. Jo mërë se s'ka shanë që mos më dalë ma pak i përvonë. Se qa jeti? Bëllutësovë. Qëtësovë. Edhe kuptoje që njerëzit duhen lojë. Lojën e ke honë për këtë arsyet kë nuk të kanë votu. Pëse s'qëtësovë? Bëllë, te se po ma... Keqen atraktiv për publikun. Oke, ti mund të nëzefërsh, po kjo është e vërteta. A e kuptoje? Plus një herë ke shiju finalen, du të shiju e dikush tjetër që s'ka shiju. Se kjo se ka shiju, kë... Kush? Keni, se ka shiju, kë... Si ka rreth, më shoku, që keni, s'ka publik ka rreth, oba... Te që keni gali të vëmë ty në ore? Keni, e në po që të rinominio. Nuk i djetë kush mundet me shiju finalen, a shion te, a shion Vlora, kjo kretë ndorën e publikot. E kuptojmë që jeni të mërziton, sepse normal që kretë kanë qafë me shkum finalja, kretë kanë qafë me konfitus, po ju e dini se si shkon kjo garë. Fitus daljen ata që janë dëvotum prej publikot. Do të vazhdojmë të një tjetër moment shumë i rëndësishëm, që është momenti të zbulojmë banorin e preferuar për këtë javë. Ta shqipën dhe shkime dhërës. Publiku ka vendosër. Që banori me mësë shumë të vota për këtë javë, që zgjedhët si banori preferuar dhe në të njëjtën ko fiton avantajën saj për këtë lojës. Lola! Urime, Lola, urime! Urime? Shumë falim dhe në të ardhisë. Edhe këtë javë si e preferuar. Shumë falim dhe në të publikut. Po më njetë si pesh tani. Pse po më njetë si pesh? Sepse jemi zvoglu shumë edhe... Me gjitha të me danë zemër, shumë falim dhe i publikot. Êshtë një avantaj shumë i bukur, Lola.
bukur. Është një avantazh i bukur. Inshallah për mirë, Lola. A jeni gati? Po. Gjithmonë. Lola, je gati?